E, qa u bo në mlore, qa u bo? Ba, ma, si jam ka moj, ma. Pse mërë qysh ka u bo? Qysh, pse pi palon tesha në kufer, qa u bo me ty? Qysh, pse pi paloj? Qysh më në mlore, e ka të me mlona? Ba, la, ma, se ku a nxejt tash ti? Qka? Me hjek teshat e dimrit, i nxjerr të verës. Më le më vllon u tuta, thash ka u bo, të kum bo naj sena, të kum idhnua, ta kum prisha, thash pi palon kufera, thash edhe po më len, që ta vlla u tuta se, që pi teshat, ku ku zemra e, ufa, nona e me, këtë më shu shpirtin në mlore. Që qarë ku e mirë. E ku ban tash ti me lon teshat të dimrit? Du të mi nxjerr këtu edhe mu bo gati për verë tash. O, bro, në mlore, këtë më shu shpirti, këtë më shu. O, në mlore, A bre. po pse mëre? Qysh mërë pse, po qysh mërë thash, po do me më lon, thash, qysh mërë mërë, gati 20 vjet martesi ka do me më lon, thash, a jenë mërë normal, që atë bona mërë vlla, thash, mirë bo tanat mijat po munona me ti bo, e ti me më lon tash mu, thash, Nuk jam të të lon, po teshat veç i nxjerra për kufirit. Shyqyr, o Zot. Ajde.